Sot, më 10 janar, në zyren Lëvizës vetë vendose e umbaj takimi me përfaqësuesit e subjekteve politike shqiptare të Luginës së Preshevës. Të praneshëm në këtë takim ishin Agim Hasani, Fatmir Hasani, Mitat Saqipi, Nader Sadiku, Plator Rëgjepi dhe Arbër Pajaziti. Ndërsa nga Lëvizës vetë vendose morën pjesë Albin Kurti, Gjelaj Sfeqla, Aida Dërguti, Libun Aliu dhe Nora Fetoshi. Përfaqësuesit e Luginës së Preshevës gjatë këtij takimi ngritën një varg problemesh me të cilat ballafaqohen shqiptarët e Luginës. Ata treguan se çdo ditë ballafaqohen me forma të ndryshme të presionit, duke filluar nga përndjekjet e burgosit policore, prania e ushtrisë deri tek diskriminimi ekonomiko-social. Nëse 25% në shkolla e papunësisë në mbar territorin, në vendet ku jetojnë shqiptarët, kjo shifër arrin mbi 70%. Problem tjetër me të cilin përballen ata është detyrimi për të paguar 60 euro taks për të kaluar kufirin nga Serbia në Kosovë. Ndërkaq, si rezultat i vendimit të Bajram Recepit, serbët nga Kosova janë lejuar të bartin targat e vjetra të Serbisë, e si rezultat i këtij lejimi ata kalojnë kufirin Kosovë-Serbi pa paguar asnjë detyrim në asnjë renon të kufirit. Përveç tjerash, u diskutua edhe vendimi i kuvendit të Kosovës për reciprocitet me Serbinë, mosbatimi i këtij vendimi nga ana e qeverisë së Kosovës që përbën zhbërje të Republikës, por edhe mobilizimi qytetar në mbrojtje të vendimit të kuvendit me 14 janar. Ne i njoftuam përfaqësuesit nga Lugina e Preshevës, por shfrytëzojmë rastin t'i njoftojmë edhe qytetarët se me datën 14 janar në pikat kufitare të Merdarës dhe Dheu i Bardh ne do ta bllokojmë Serbinë e jo qytetarët shqiptar që janë të diskriminuar dhe kundër vullnetit të tyre kanë përfunduar në shtetin e Serbisë. Ne gjithashtu do t'i lejojmë të kalojnë lirshëm edhe prodhuesi shqiptar që vinë prej andej. Rreth aktivitetit të 14 janarit me qëras do t'i blokojmë pikat kufitare Merdare dhe Dheu i Bardh, si dhe u abëri me dije se shqiptarët e Luginës së Preshevës do të lejojnë të kalojnë në çdo kohë përfshirë mallrat dhe qytetarët.